Lexova një ngjarje të çuditshme para disa ditëve, që një mbret i shkon me një vend, edhe kishë vendos të ndreqe një xhami, por kërkush mos i marrë pjesë në punë. Asnjëni. Vet. Kush ka arë ka punu, ja ka pagujt në vnicën. Hec, së mduhësh. Ju ka pru kojve ujnë, që e parët, hec, unë du me marë. Thotë në fund, ja veni një plak prej granitit dhe të mërmjerit dhe me shkronja të artë të shkroni, filon mbreti e ka ndërteq me pasurin e ti këtë gjami. Një natë në ndër një shë, vjen dikush një melek, vjen dikush prej qelit, ja fshien emnin prej asaj plakës dhe thotë, këtë gjami e ka ndërtu filonja, bia filonës, bia filonit, bia filonit. E be ndër e gjumit. Nesër pro ma vlen, e shet njënë, vjen dikush, ja fshien emnin, ja shkru në emnin e kësaj gruës. Morë hinë si kletki, tretën natë njënë, thotë kjo nuk mund të ndale kështu. Ka diçka. E thirë parin e vetë, inspektorat e vetë, informatorët e vetë, thotë shket gruët ma gjojni. Thotë jo, se egziston kemër. Thotë lipnja dhe kërkojnja pa tjetër, kjo është nëjqash. A dhe të shlonë aktivizohen, parja ma dhe futje ma dhe shpionajja ma dhe ëp të gjojnë. Kur e gjojnë një gru e plak, fukara, se ne mbajke vetën e vetë. Hëtë se të ka të mërjeti, po qka ka mund mërë me shtjetin? Po me lini marë unë të hani ka qore bukë, mleni marë mu me dhe dherë. Ka thirë zotrim bret, e marë në plakë. Thotë qka kështi pare ti në këndë gjami? Thotë kur gjojnë? Thotë tre gomë. Oj, thë ti ndash mërojë, ndash mitën, ndash mprejë, ndash shka të duesh banë? Unë nuk kam financu, se ti këndalu me financu. Sjell e pështjell, na i kur i kujtohet. Thët unës kam financu e, por thët të ku ajtë që kanë bojtë malin, që kanë punu për gjamin, e kishin haru njonin prej ku ajve pa i dhënuj. Tha ishë këshin jargët prej nëzefti. Tha e posh kofën me uj dhe ja afruova kalit. Tha piti kali e largova. Thot ka që qëtër sen zdi që ka marrë pjesë në këtë gjami. Thot të koft fshinja emrin tam dhe shkrunja emrin e kësaj grue se kjo e pas ka ndërtuve. Do thot që Allah e ka pranu prej kësaj se është kanë e sinqertë. Lëzër të ndërshëm. Qëtë sa kemi, me qëtë sa kemi, qa që ndimojmë dinin Allahut? Lezër, kemi, alhamdulillah, 10.000 euro, 15.000, 20.000, 100.000, narin fjok, vallaj narin fjok. Kur ti thosh për din, pak më lidhët, jo krejt. Por që më thotë, s'kam, kur ta shofsh, kjerin 30.000 euro, mirë baltan, për dy një, kije. Apo? Pra akhirat s'kije?